Në seancën e kësaj të mërkurë në gjykatën e apelit kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar është vendosur që në çështjen gjyqësore ndaj ish-ministrit të mbrojtjes Fatmir Mediu për rastin Kërdeci, të jenë edhe familjarë të viktimave. Në një prononcim për mediat, Zamire Durda, që humbi djalin në tragjedinë 15 mars 2008 dhe avokati i familjarëve Dorian Matlia, thanë se kjo është një fitore e parë në këtë proces, ndërsa shtuan se provat dhe faktet për tragjedinë janë publike. Dhe tashmë shkohet drejtësisë të veproj. Një fitore e vogël, por gjithsesi këtë unë kam kërkuar që nga 2009 dhe Strasburg e kam këtë dosje, tash nuk e di, shikojmë se si do ecim. Provat janë publike. Çfarë provash ke mu? Djalin tim është në vrasjen krim shtetëror. Historia e pjesëmarrjes së viktimave në procese penale është një luftë shumë e gjatë që ka nisur që dikur me raste të tjera kur ligji vet nuk është se parashikonte gjë të tillë deri në vitin 2017. Që ankoheshin eksaktësisht për faktin që nuk i lejoi pjesëmarrjen në procesin penal. Ka qenë shumë e vështirë që ndryshohej si fillim kodi, pastaj mentaliteti që shka me radhë që të arrim të kjo pikë e sotme, që viktimat janë pjesë e procesit dhe janë krah për krah me të gjitha palët e tjera për të zbardhur ngjarjen fundit. Kjo është interesi i tyre. Nga ana tjetër, avokati i ish-ministrit të mbrojtjes Fatmir Mediu, Ardian Visha, tha se nuk ka pasur asnjë kundërshtim për praninë e familjarëve të viktimave në seancë, por shtoi se nuk është normale që në një kohë të shkurtër kohore të keqen drejtë të ndryshme nga ana e gjykatës. Gjykata dhe prokuroria kanë një vendimarrje të tyre të përbashkët në mos pranim të viktimave, madje gjykata shpreur fillimisht që nuk ka asnjë lidhje në ngjarjen e Kërdecit me sa i atribohet zoti Mediu në shpërdorim. Sot mbati një qëndrim diametralisht të kundërt. Shkaku i këtij ndryshimi, si thua 180 gradë, është për mua i paktën interpretueshëm kështu mediatikisht. Seanca e radhës për çështjen e Kërdecit do të mbahet më 22 qershor në orën 14, ndërsa në seancën e sotme kanë qenë të pranishëm edhe përfaqësues të ambasadës amerikane, të cilët kanë parë nga afër zhvillimet e procesit.